Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Bima që ka çuditur mjekët, pini lëng aloe vera çdo ditë dhe nuk do vuani kurrë nga këto sëmundje. Bima aloe verës është një nga kurat më të fuqishme që natyra ofron, sepse ajo arrin të mbrojë organizmin si nga brenda ashtu edhe nga jashtë. Nuk besohet të ketë njëri i cili nuk ka dëgjuar për përdorimin e lëngut të aloe verës, por kohët e fundit lëngu i kësaj bime ka treguar mjaft vëmendje dhe popularitet në mesin e njerëzve të cilët kujdesen për shëndetin e tyre. Sipas studimeve, aloe vera përmban njëkohësisht biotin, vitaminën B12 që është shumë e nevojshme për prodhimin e rruasave të kuqe të gjakut. Ky është një lajm i mirë sidomos për vegetarianët që nuk arrin të marrin mjaftueshëm vitaminë B12 ndërmjet dietës së tyre të rregullt. Aloe vera është një burim i pasur i vitaminave A, C, E, B1, B2, B3, B6 dhe të acidit folik. Si të përgatisim lëngun e aloe verës? Mund të duket e vështirë, por në fakt gjethet e bimës mund të japin një sasi të konsiderueshme të lëngut në një mënyrë tepër të thjeshtë. Pritini gjethet sa më pranë pjesës kryesore të bimës. Gjethet ndahen në gjysmë sipas së gjatësisë. Siguroni që të keni hequr të gjithë copën e gjethteve, pra cipën e jashtme, pasi ajo është e rëndë për stomakun. Nxirreni lëngun e aloe verës duke përdorur kështu një thik. Pjesën e xhelit që keni përftuar i vendosni në një mikser. Shtoni 2 gota me ujë, lëngun e një limoni dhe përpunojeni për 30 deri në 45 sekonda. Filtrojeni më pas lëngun dhe sigurisht mundet që të pastroni atë nga çdo fiber e tepërt e cila mund t'ju ketë kaluar gjatë heqjes së cipës. Lëngun mund ta pini më vete, por gjithashtu rekomandohet ta kombinoni edhe me lëng portokalli dhe të shtoni edhe limon jeshil. Sasia e rekomanduar e konsumit është të paktën 10 gram në ditë. Sipas ekspertëve, xheli i aloe verës mund të përdoret në të mirë të shëndetit tuaj. Vlerat e xhelit të aloe verës janë njëkohësisht shumë të famshme. Ajo njihet si një prej bimëve më mirëbërëse në historinë e njerëzimit. Megjithatë, ju duhet të dini që ngrirja e xhelit të aloe verës është akoma dhe më mirëbërëse dhe plot me vlera. Xheli i ngrirë është i jashtëzakonshëm për lëkurën dhe shëndetin dhe rekomandohet kundër disa problemeve shëndetësore. Përfitimet më të mëdha të xhelit të ngrirë të aloe verës. Problemet me tretjen. Konsumi i rregullt të xhelit të aloe verës zgjidh një sër problemesh me tretjen dhe parandalon rishfaqjen e tyre. Xheli është njëkohësisht shumë i kërkuar edhe për sa i përket kundër fryrjeve, gazrave të tepërt, tretjes problematike, konstipacionit dhe aciditetit të lartë në stomak. Rezultatet do të jenë shumë të shpejta. Detoksifikimi. Konsumimi i rregullt i xhelit do të largojë të gjitha toksinat nga organizmi. Këtë xhel ju mundet që ta përfshini në dietën tuaj kundër anemisë, verdhësës, problemeve me fshikëzën dhe me tretjen. Aloe vera mundet të përdoret edhe në gatim. Xheli i aloe verës është përdorur në kura nga më të ndryshmet edhe për të rivendosur në ekuilibër hormonet tuaja. Xheli i aloe verës zgjidh problemet shëndetësore të cilat prekin pankreasin dhe shpretkën. Për lëkurën dhe flokët, xheli i aloe verës sipas ekspertëve shëron prerjet, çarjet, djegjen dhe mban lëkurën tuaj tepër të butë, të hidratuar. Sistemi imunitar. Nëse ju e konsumoni këtë lëng në mënyrë të rregullt, atëherë sistemi juaj imunitar do të jetë njëkohësisht më i fortë, por edhe më i mbrojtur sidomos në stinën e virozave.
Si ta ngrini gjelin e aloe verës? Si pas ekspertëve, mënyra më e mirë është që ju ta ngrini gjelin e brendshëm të aloe verës, por pa cipën e jashtme të gjethes. Në këtë mënyrë, ju do të ruani freskinë për një periudhë më të gjatë kohore. Si pas ekspertëve, merrni disa gjethe aloe vera, hapeni pak lehtas dhe nxirrni gjithashtu gjelin prej tyre. Gjelin ju mundet që ta hidhni në kubikët e akullit dhe më pas ta ngrini. Në qoftë se diqni lëkurën, ju mundet që të merrni një kubik prej tij dhe ta mbani atë në zonën e lënduar ose në lëkurën tuaj me akne. Nëse keni rrath të errët poshtë syve, ju mundet që të merrni një kubik me gjelin e ngrirë dhe ta fërkoni atë në sytë tuaj. Gjithashtu duhet të keni parasysh se ta fërkoni zonën e fytyrës tuaj me gjelin e ngrirë, ju do të reduktoni të gjitha rrudhat, do të pastroni lëkurën tuaj dhe do t'i jepni asaj një shkëlqim dhe një rrezatim befasues. Në qoftë se ju keni probleme me tretjen, atëherë konsumoni një kub me gjel dhe lëreni atë që të shkrihet. Gjithashtu, vlerat e aloe verës nuk përfundojnë këtu. Aloe vera është një bimë medicinale e cila bën mrekulli në trupin ton. Përdorimi i saj është mjaft i rëndësishëm edhe për trajtimin e lëkurës dhe jo vetëm. Kjo bimë gjithashtu përdoret edhe për trajtimin e lëkurës nga farmacitë dhe nga kozmetika. Gjeli i tejdukshëm i aloe verës njëkohësisht përbëhet nga 96% përmbajtje ujë dhe ajo përdoret edhe si një ilaç bimor tradicional në të gjithë botën. Është e njohur edhe për aftësitë e saj shëruese, hidratuese dhe për zbutjen e lëkurës. Ajo rritet edhe në vendet me një klimë tropikale, si edhe në ambiente të mbyllura apo të hapura. Ja kush janë disa nga vetitë më të njohura të bimës së aloe verës. Shëndeti i flokëve. Aloe vera ju ndihmon që ju të humbisni peshë. Ajo ka lëndë ushqyese dhe enzima, aminoacide dhe sigurisht ka minerale të cilat nga ana tjetër do të ndihmojnë edhe në humbjen e peshës. Ju mundet që të konsumoni lëng aloe vera për çdo ditë dhe do të keni një lëkurë të lëmuar. Kjo bimë mundet që të bëjë mrekulli edhe në lëkurën tuaj, duke e bërë atë më të lëmuar dhe më rinore. Ajo siguron një ushqim të vazhdueshëm për lëkurën, në qoftë se ajo do të konsumohet rregullisht. Menaxhimi i diabetit. Studimet nga ana tjetër kanë treguar se bima aloe verës mundet që të përdoret edhe për kontrollin e tensionit të gjakut dhe njëkohësisht të diabetit. Ideale do të ishte që ju të konsumoni 2 lugë lëng aloe vera në ditë për të kontrolluar nivelet e diabetit tuaj. Si edhe duhet të konsultoheni me mjekun tuaj në qoftë se ai do t'ju udhëzojë që ta konsumoni apo jo këtë produkt. Sigurisht, sipas ekspertëve, duhet të keni parasysh se aloe vera shëron plagët nga prerjet dhe djegjet. Gjeli aloe verës shërben për të shëruar plagët nga prerjet dhe djegjet. Aloe vera është bima e parë e cila konsiderohet si një ilaç efektiv për të shëruar djegjet e shkallës së dytë. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore. Prandaj, para përdorimit, konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.